kujdes po nga agjencionet në për Kosovë, ani Shqipëri e Maqedoni që pju thujnë hajde të na jepni 1.000 euro, mas një viti punë në Gjermani, ja këthen firma Gjermane atje, dhe hajde na të nërejtë shumë me njohje, me diplomë, me krejtë. Pse pju thujnë kujdes? Kujdes nga këtu agjencionet se këtu ju shesin pro, por ju shesin me bishtë, se me konë që vishtë ta gjemë punën edhe jenë regullë, por qëtë përsi të cilin orë të ndën, minimum 2-3 euro t'i merë. Për një vit e kitë garantumë me kështu që minimum je nër kontrol tina, tek pas një viti, pas taj fillon ti me marë pagën e plot, edhe kjo një mjerë që i pro është lotëri që dhujmë na djegët krejt. Kështu që dhe njerë lozën e motra kujdes nga disa agencione që jenë të përfitu për juve shumë, duke ja marë në start 1.000 euro, pas taj kishe pju dërgojnë në Gjermani, pja gjeni vend punës, jenë lidhë me disa agencione këto pro, që janë live firma që i thënë këtu, janë firma Huazimi. Pro, kalën e për tu, edhe që ta merë, pro, ta kontratën, ta bënd të aty se merë vesh që ti mi adhonë gjdo herë ti nojë për ure stane. Do mund që ose ti e ki ure në 15 euro, logaritin një 3 euro minimum në orë, që do të herë të 8, pi bjen këtë gjë shumë e madhe. Kështu që mos i hopni 20-30 euro a 40 a more, sa javshkujnë aty. Ju këshilloj, para se të veprani, apo kush do që të është ajo agjenci, apo edhe në një shko gjamir, shka pe kontratën, jepi 5 euro, 10 euro, 15 euro, kushtu për këtheje në gjuhën Shqipe, edhe ledzohë që apo thatë. A me kuptoni? Që mos më gutë, pro, veç me në nshkru edhe u kry puna. A me kuptoni se po më niman që ki agjenci, po më qënë veç 1.000 euro, edhe po më i këthej ka këtu, kur qëkaj firma në Gjermani, jo, vlozën ka dalë. A me kuptoni, për atë arsiju në di që jeni të evrej që ndoshta jënë të më marri nauti shumë në veçan t'i agjencit dhe këta njerës pro që jënë pro agjenta ty në, por s'kem që ju bojmë, meti është kështu që që këmë thonë shumë që shumë herë, do të mundona pro për juve njerës të cilët nuk jeni faj pro, apo kuptonim jeni të kërku për një jetë matë mirë, mundoni me do në Gjermani, apo ku do që të shkoni, edhe çdo herë kam fjalën për ata të cilët kanë vendosur pro vet. Apo kupton, mos se pastaj po më thonë po bëj thirrje me shukosun. Unë asnjëherë nuk bëj thirrje me lëshu. Por edhe jo, nëse ju llimet ta blinçeni këtu me shumë vite, ju llimet Kosova shkon, shkon në Gjermani, shkon në Kosovë vëllazë. Kërkosunon me zot, apo kupton? Shkon edhe ju rreni atje. Edhe ne të vinë ta trit propak ne ta provojmë, apo kupton se tash mi thon ti rre atje se je mirë, do të më siguron atë kush jetën aty tani, apo den më siguron në rrugë, pe çkrasohet me tonë. Kështu që, lozën e motra, unë e pa doshtë edhe mi morë shumë ko, edhe një hemë dëgjëni këtu sugjerime, pro se ja vëllash, mos bini viktim e këtyne njerëzve të cilët të nëtujnë, pro mjë hongër para, edhe me mjeshtri, pro, se keni me ponu minimum një vjetë për ta, por ka mundësi edhe 2 edhe 3, edhe minimum, ju thash, 2-3 euro, se me 2-3 euro nuk e bojmë fjallë ata, për zonë nërë, nuk është minimum i tynë, ka mundësi edhe 5 me ti morë nërë, që do të 58-40, pas taj 40 euro në dit, aj ti punën, ati i shkujnë kontot vetën, logarit vetën. Kështu që, unë ju përshëndes të gjithë, ju dëshëre gjithat mirat, në respekt, Muhammed Bajrami Mehdi, kalanit.